Mirë, jemi rikthyer në studio, është bashkuar me ne në panel edhe zoti Vitor Malutaj, presidenti i Federatës së Bletarëve të Shqipërisë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Kënaqësi që jeni me ne. Diskutuam pak në pjesën e parë mbi situatën në cilën ndodhet sektori i bujqësisë. Edhe sigurisht një situatë jo fort e volitshme e favorshme paraqitet për blegtorët. Ka vite që sektori është në krizë, le të themi, edhe për shkak të rënies numrit të krerëve. Megjithatë, në sektorin tuaj, cila është situata, problematikat me të cilat përballeni? Atëherë, siç e thatë edhe ju, në përgjithësi për sektorin e blegtorisë një situatë jo shumë e volitshme, e njëjta gjë mund thuhet edhe për sektorin e bletarisë. Megjithëse numri i bledhëve në total është rritur, dhe sot sipas statistikave ne disponojmë rreth 587.000 koshere bletësh. Kjo rritje numrit nuk është rritur, nuk është shoqëruar me rritjen e prodhimit, nuk është shoqëruar me rritjen e cilësisë produktit, nuk është shoqëruar me rritjen e të ardhurave nga bletaria për bletëritësit shqiptar. Pra situata nuk është aq e mirë sa mund të thuhet. Cilët janë faktorët për këtë? Po, thjesht rritja e numrit koshereve, mendojmë se ka ardhur ndoshta edhe nga një stimulim që është bërë subvencionimit për numër kosheresh, pa menduar për rritjen e cilësisë, pa menduar për rritjen e prodhimit, pa menduar për rritjen e rendimentit. Rendimenti për koshere ka në vitin e fundit në 10 kg për koshere, nga 12 dhe 14 që ka qenë në vitet e më parshme. Po kështu edhe prodhimi i përgjithshëm i bletërisë, megjithëse është rrit numri i kosherëve, prodhimi i përgjithshëm nuk i kalon 5.500 ton në vit, aq sa ka qenë mesatarja nga 4.500 deri në 5.500 edhe vitet e tjera kur kemi patur më pak numër kosherësh. Kush janë faktorët? E para dhe mbi gjitha ajo që ndikon është për mendimin ton ndryshimet klimaterike. Ata kanë ndikuar drejt për drejti në këtë situatë në bletari, në rënien e prodhimit, por edhe në dëmtimin e bledhëve. Nëse më përpara shumë vitesh një dëmtim 5 apo 10% i kosherëve të bledhëve ishte normal, tani normale ne e shuajmë edhe 15 edhe 20% e numrit bledhëve që dëmtohen brenda vitit, pasi ka raste kur dëmtohen edhe më shumë. Kjo situatë nuk është vetëm në Shqipëri, është edhe në vendet tjera, jemi në të njëjtat shifrat e dëmtimeve dhe të humjeve në bletari, por tek ne vret shumë më shumë, sepse ne jemi relativisht të varfër, kemi mundësi të pakta për ta rikuperuar, ose arrim të rikuperojmë vetëm numrin e kosherëve dhe përsëri në fund vitit, pra hymë në dimër me një numër më të madh, sepse bletarët përqendrohen vetëm të rrisin numrin e kosherëve, por ne nuk marrim prodhim, nuk marrim atë që duhet, pra shpërblimin dhe ta themi trosh Përmundin, po. Përmundin që bëhet, ta themi trosh, bletëritësit shqiptar janë në kushtet e mbijetesës, jo të një fitimit stabil, pra jo të një fitimit qëndrueshëm që ta bëjë ata të interesuar. Megjithatë, njerëzit punojnë dhe duan të arrisin numrin, duan të arrisin prodhimin. Kush është faktor tjetër? Faktor tjetër përveç ndryshimeve klimaterike që i thash që janë këto dimrat e butë, pastaj ngricat me njëhershme, pranverat të zgjatura me lagështirë, vjeshta, pra gjitha këto që bëjnë, që ndikojnë tek prodhimi bletari. Tjetër është ndryshimi dhe dëmtimi i mjedisit për bletën. Ne sapo kaluam një viti 2025, që pati në verë djegjet shumëta të masiveve të pyjore dhe të kullotave, pra janë djeg kullotat për bletët, nuk janë djeg vendet djerë, se vendet djerë s'kanë qarë digjet, pra është djeg ajo pjesë ku bletët kullosnin dhe kishin mundësi të merrnin nektari, kishin mundësi të merrnin polenin dhe të gjitha nevojat e tyre ushqimore. Po kështu, muajin të fundit kemi patur dëmtime të jashtëzakonshme edhe në bletari nga përmbytjet. Ne po të referohemi statistikave që janë dhënë deri tani për përmbytjet, bletaria përmendet pak, por realisht kemi shumë dëmtime edhe në Blet,
janë aty ku ka patur përmbytje të tokave, bletet kanë qenë prezente dhe janë mbytur bashkë me të gjitha produktet e tjera ose bagtit e tjera që kanë qenë aty. Një mori faktor është letemi që diktojnë situatën në cilën ndodhet sot sektori. Po, pa tjetër. Megjithatë, kishte dy gjërat cilat i veçova, krahas atyre që ju përmendët që në një farë mënyrë kushtozojnë sot ecurinë dhe ndikojnë negativisht në sektorin tuaj. Pra fakti që mbështetja e ofruar, pra ju thatë që sektori është në kushtet e mbjetesës, ndërkohë që më herët vut në dukje që subvencionet, edhe pse kanë qenë, pra kanë ndikuar në rritje në shtimin e numrit të koshereve, nuk janë përkthyer në produktivitet. Që do thot një politik, pra edhe pse ka pasur subvencione, ka qenë një politik që nuk e ka ndihmuar sektorin. Dhe sot sektori është në kushtet e mbjetesës, pra ndryshe flasim kur mungon totalisht mbështetja dhe sektori pëson rënje dhe në të kundërt, kur mbështetja është ofruar me, le të themi, pritshmërinë, objektivin që do të ndikoj pozitivisht dhe ka dhënë efektin e kundërt. Mund mos themi të kundërt, mund mos themi të kundërt, por nuk ka dhënë efektin e duhur. Nuk ka dhënë efektin e duhur. Nuk ka dhënë efektin e duhur. Prandaj është e rëndësishme që këto politikat pikërisht adresojnë nevojat. Pikërisht, te mund ta themi me plot gojë që nuk është se ka dhënë efektin e kundërt, kudo në tërë botën fermerët, bletërit, kushdo qoftë, kërkojnë më shumë mbështetje, sepse gjithmonë nevojat janë për më shumë, por edhe në kushtet që ka Shqipëria, se ne e dim sa mundësi ka dhe qeveria, sa mundësi ka dhe vendi, që të subvencionoj bletarin, apo bujësin, apo blegtorin. Por, ne nuk jemi më pak të pasur si shtet. Që është të kërkoni shumë që t'i ofrohet pak. Po mirë, dakord. Po ne nuk jemi më pak të pasur si shtet, se sa Maqedonia, Kosova, që kanë edhe 2 fishin apo 3 fishin e mbështetjes tonë. Nëse ne marrim 1.000 lekë të reja për një koshere blet, apo 10 euro, në Maqedonia është 3 fishi, në Kosovë është 3 fishi, marrin 30 euro, 2 herë nga 15 euro në vit. Pra, mbështetja realisht ka qenë e vogël, por edhe ndikimi ka qenë jo ai që pritej. Ky është një problem thelbësor që duhet ta ketë skema këtë vit. Cili? Ta ketë parasysh. Kjo që sapo tha presidenti i Federatës. Është e rëndësishme që ne të unifikojmë skemën e mbështetjes me vendet përreth. Unifikimi i kësaj skeme, përsa e përket sasisë, edhe mënyrës implementimit, të zbatimit, ka shumë rëndësi. Nëse ne nuk e bëjmë këtë, atëre bletarët e Maqedonisë Veriut me produktin e tyre na konkurrojnë në mënyrë të pandeshme, sepse ata marrin 2 fishin e subvencionit dhe nxjerrin një produkt me kosto më të lirë, sepse kushtet klimatike janë pa ato si atje edhe këtu. Kështu që nga kjo pikpamje është e domosdoshme që ne të unifikojmë dhënien e subvencionit përmes skemave mbështetjes me rajonin dhe pastaj të shkojmë drejt unifikimit me Bashkimin Evropian. Por ta bëjmë këtë me rajonin. Nuk e kemi këtë sepse realisht kemi shumë herë më pak subvencion ne se sa kanë ata. Është një teori që subvencioni nuk është instrumenti vetëm që do të stabilizojë situatën. E kam dëgjuar edhe nga homologët në Maqedoni. Edhe ata thonë, me marrin subvencion, por nuk arrin dot rezultatin që kanë. Dhe kjo tregon rezultatin që duan. Dhe kjo tregon që nuk është subvencioni vetëm ai që mund të zgjidhë problemin, por është vetëm një ndër hallkat e zinxhirit për të zgjidhur problemin. Sepse është çështja e mjedisit, që është shumë e rëndësishme dhe ka të bëjë me plot probleme që ne kemi, është çështja e kullotës që ne kemi, që përmendi edhe përmbytjet që janë penalizuar. Po jo vetëm kaq, po edhe mënyrën se si ne duam të menaxhojmë kullotat e bletarisë. Sepse shoqata e bletarisë nuk ka asnjë lloj kompetence lidhur me kullotat. Nuk ka absolutisht, nuk është as pjesë marrë. Por që varet nga askush. Sepse po të shikosh të tërë, po i kthem edhe një herë kullotave në tërësi. Kanë edhe një, siç i kemi ne sot, janë pothuajse të çorganizuara, sepse blegtorinë e ka Ministria e Bujqësisë. Kullotat e pyet i ka Ministria e Mjedisit. Ndërsa bashkia ka dhënien me qira. Shive çfarë rrethi bëhet për të mirë mbajtur vetëm kullotat. Atëre, si do ta zgjidhim ne këtë problem? Kjo është e rëndësishme. Është e rëndësishme nga pikpamja strukturore, por nëse ne nuk zgjidhim problemin e kullotës, nëse ne nuk zgjidhim problemin e organizimit të këtij sektori,
Kur flas për kullotat, sepse e njëjta kullot është si për blegtorinë dhe për bletët. Po. Aty kullosin Është plotësisht në një vend. Në një vend kullosin. Dhe nëse ne me gjithmonë mundsojmë një bashkëveprim të mirë, një bashkërendim të mirë të bujqve, të cilët spërkasin me bletarët, që është e domosdoshme, ne mund të arrijmë atë rezultat që duam. Por nëse ne spërkasim me insekticide një zonë dhe bletari nuk e di dhe i ka blet atje, e kanë nxjerrë jashtë loje. Është një ndër faktorët e tjerë që ka dëmtuar bletarinë në Shqipëri, është edhe problemi i përdorimit të pesticideve. Ne kemi patur shumë probleme, sidomos në zonën e jugut, në Sarand, në Konispol, në Librazh, në Pogradec, në Elbasan, e në disa vendet tjera, pasi bletarët janë dëmtuar rëndshëm në kulmin e prodhimit të tyre, pra kur bletët janë duke mbledh nektarin në lulet, fermerët pa asnjë lloj përgjegjësie kanë bërë shpërkatjen e bimësisë duke i shkaktuar një dëm të jashtëzakonshëm bletarisë. Si e kanë vendet e tjera, e kanë të zgjidhur me ligj. Edhe ne në ligjin për bletarinë e kemi të përcaktuar qartë. Ne ankoheshim deri para 2-3 vjetësh se nuk kemi një ligj për bletarinë, po tani e kemi ligjin dhe ligji e përcakton qartë që fermerët nuk duhet të spërkatin bimët e tyre në oraret kur fluturojnë bletët. Pra duhet në orët e vonat pas ditës o gjatë natës, duhet të njoftojnë bletarët 2 ose 3 ditë përpara që bletarit të marrë masat, o t'i lëviz bletët nga vendi ku i ka, o t'i mbyll, dhe ai të bëj spërkatjen dhe të mos ketë dëmtime, por kjo nuk bëhet. Kush e ka fajin për këtë? Për këtë e kanë fajin organet ligjzbatuese, sepse dhe ne i kemi njoftuar dhe disa herë, e ka fajin pushteti lokal. Kemi shembuj të shkëlqyer në Kosovë, ku ata një javë përpara nxjerrin njoftime që në filan datë do bëhet spërkatja, do bëhet disinfektimi, do bëhet kjo, do bëhet ajo, dhe atje marrin masa të gjithë bletarë. Dhe shmanget kjo dëmtim. Tu tek ne nuk bëhet. Ka patur shumë probleme. Problemet e tjera kemi patur sidomos me vjedhjet. Është mërshme ta thuash sot. Nga natyra tek tek njeriu. Pra vjedhen bletët, raportohen në organet ligjzbatuese, nuk ndiqen. Nuk është një diçka që ajo humbet vetë. Para merret nga ata njerëz, shihen, ato shiten, rishiten, pra nuk është e vështirë për t'i kapur, por mungon ajo dëshira, vullneti për t'i zbuluar. Unë dua të rikthem pak tek ju, zoti Rapaj, sepse do ndalem edhe tek ajo çfarë ju kërkoni, pra që duhet jetë, le të themi, edhe të adresoj këto problematika që ju përmendët. Edhe si përgjigje e situatës së krijuar dhe faktorëve që ju rënditët. Por duke marrë shkas nga ajo që ju përmendët, që fakti që edhe në raport me vendet e rajonit, ku skemat e mbështetjes ofrohen apo masa e subvencionit është 2 fish më lartë në raport me Shqipërinë, kjo i bën këto produkte të avantazhuara në raport me produktet shqiptare. Edhe nga intervistat që kam zhvilluar me fermer, blegtor, kanë kërkuar vendosjen në një takse për produktet e importit. Në mënyrë që të jetë një lloj barriere, le të themi, që favorizon produktin vendas. Një lloj mbrojtje. Është e mundur një gjë e tillë, pra mund të realizohet dhe do t'ishte ky impakti që do të sillte? Ky problem është mjaft kompleks. E para punës duhet të funksjonojë CEFTA. Duhet të verifikohet që ai e ka subvencionuar këtë produkt, sepse ne kemi sisteme i subvencionimit të ndryshëm. Secili e mendon përpara se ta bëjë këtë, secili shtet e mendon përpara se ta bëjë këtë. Ne nuk kemi ai shtet aq i fuqishëm sa të vëmë diktatin lidhur me këtë çështjen e sanksioneve, e tarifave shtesë. Nuk kemi Amerika që ta bëjmë këtë punë, e para. E dyta, nuk kemi instrumente, nuk kemi ato instrumentet e duhura që ta aprovojmë këtë me të gjitha mjetet ligjore. Se përpara duhet ta aprovosh këtë që produkti i ardhur nga X shtet, që është në kuadër të CEFTA-s, është mbi subvencionuar. Dhe është pikërisht ky produkt që vjen në Shqipëri. Por edhe si një politike brendshme për të mbrojtur produktin vendas. E vetmja zgjidhja është unifikimi. Është më lehtë ta unifikosh se sa të fillosh një luftë tregtare. Lufta tregtare mund të ketë sanksione në 2 palët. Mund të na penalizojë dhe? Po patjetër se këtë ta bën më lehtë fare. Ne nuk kemi absolutisht. Shumë të qenat penalizum nuk
Nuk e di çfarë mund të penalizojmë. Me eksportu qumshtin ne nuk e eksportojmë dot. Asnjë produkt elektoral, jo vetëm qumshti. Me na penalizu më tepër është gjën vetëm. Paktën vendet e BE-s asnjë produkt nuk realisht ne nuk është që këtë çështje nuk e kemi diskutuar, e kemi shtruar disa herë dhe ne nuk e kemi mundësinë praktike për ta bërë një gjë të tillë. Praktikisht ta bësh një gjë të tillë duhet kesh disa instrumente që ne nuk i kemi. Ne duhet kemi instrument të tillë laborator të certifikuar, që të jenë të njohur nga Bashkimi Evropian dhe nga vendet e tjera. Nuk i kemi të gjitha. Bëjmë analiza të reduktuara, jo të plota, siç duhet, e para. E dyta, ne nuk i kemi mundësit edhe në pikat doganore tonat që të evidentojmë dhe të seleksionojmë atë produkt që është i mbi subvencionuar. Dhe po të themi pastaj ta bëjmë këtë në mënyrë burokratike që ne e ndalojmë hyrjen e ta zëm patates në periudhën e prodhimit të patates nga X vend, atëherë në të njëjtin gjë ai mund ta bëjë për 5 produkte të tjera. Dhe në këtë kohë do futesh në një konflikt tregtar të pamundur për ta ndaluar. Kjo do të ishte një masë drastike, kjo do të ishte mund të ketë edhe politika më të buta le të themi në këtë drejtim. Të futesh në luftë pa armët e duhura dhe pa fitoren e sigurt. Mund të përfitojë një fermer i caktuar, por mund të humbasësh luftën në tërësi. Nëse mund. Po patjetër. Kur flasim për subvencione, flasim për buxhet. Dhe kur flasim për buxhet nuk flasim u krahasu me vendet e fuqishme, flasim me vendet e rajonit, Kosova, Maqedonia, Serbia është larg. Tash flasim për marrëveshjen e CEFTA-s. Kur flasim për marrëveshjen e CEFTA-s, ne marrim vesh vetëm për zbatimin ton, jo të palës tjetër. Sepse nuk kemi kapacitet e të tjerë. Po kjo situatë paqe, kujt i levërdis? Fermeri po shkatrohet, është drejt pikjatës. Domethënë, çfarë mund të jetë më keq se sa të mbyllësh fermën? Se nuk po flasim për luftë në kuptimin e parë të fjalës. Kjo situatë paqe tregtare, vetëm importi dhe eksporti. Kush ka levërdi? Për sa i përket instrumenteve, institucionet, shteti shqiptar ka sovranitetin. I ka ligjërisht gjitha kapacitetet për të realizuar mbrojtjen e prodhimit vendas. Duke vendos taksa. Je dakord që me buxhetin s'do ta zmadhosh buxhetin për të ndihmuar blegtorin? Dakord, vendos taksa paktën për ta mbrojtur ndaj palëve të tjera. Pse? Se dhe vetë CEFTA parashikon që nëse palët e tjera kanë ushtruar subvencione ndaj këtij produkti, atëherë vendi që importon vendos taksë, sepse ndryshe ti do e falimentosh. Edhe pse flasim për blegturi, me ekonominë është e lidhur. Patjetër, është kërkesë e prezantuar që në formimin e shoqatës, që në 2023-shin. Dhe në atë kohë kemi kërkuar dhe mos heqin, patjetër, e kemi ripërsërit disa herë, është në fokusin ton kjo përsëritje. Biles në atë kohë kemi kërkuar dhe mos heqjen e taksës, o hoq taksa për qumshtin plur, vajin e palmës dhe hirren. Në atë kohë miratu heqja. Dhe kjo përkthehet i far impakti. Në qoftë se institucion, buxheti se ka mundësimin na subvencionut, na mbrojnë në mënyrë tjetër. Kur flasim për blegturi që është prodhim, lidhet me ekonominë, nëse nuk përputhen numrat, domethënë kostoja e prodhimit, keni parasysh klimën, infrastrukturën, ndryshe nga vendet, ne kemi një infrastrukturë vaditëse shumë problematike për sa i përket prodhimeve të ushqimit kafshëve e bujqësisë e gjitha. Nuk trashëgojmë njëjtën infrastrukturë, domethënë ne kemi kosto në infrastrukturë, kosto në klima, kosto në produkt, në gjitha, dhe mbrojtja është një subvencion që sa po trajtu me 100 problematikat caktuar. Po nëse ai subvencionin nuk është kosto, nuk është rezultati i subvencionit. Dhe ai ty ta sjell produktin tu më lirë. Sepse ka më shumë investime, ka më shumë teknologji, ka kooperim më të mirë, ka organizim më të mirë, dhe ta sjell këtu çmimin e qumshtit më të lirë nga që ka atje. Dhe pa subvencion, çfarë do bësh ti? Si do zgjidhësh problemin? Mirë zgjidhke kur pas ka subvencion, po kur nuk ka. Dhe ne këtë e dim, dhe rastet më të shumta janë kur ne nuk konkurrojmë dot me koston, si rezultat teknologjisë lartë që ata kanë, si rezultat i gjithë. Pra edhe nëse vinë me kosto të ulët, po nuk e kanë. E njëjta gjë është. Prandaj nuk është zgjidhja, mendojmë ne. Mendojmë ne, nuk është zgjidhja ajo taksa, tarifa, shtesë për këtë rast. Zgjidhja është shtimi i subvencionit. Unifikimi i subvencionit së bashku sa që kanë ata ta kemi dhe ne. Në mënyrë që ne të luftojmë pastaj me investimet, me mekanizimin, të luftojmë me përmirësimin e teknologjisë e gjithë gjërat e tjera. Kjo është zgjidhja.
Nuk është zgjidhja vendosja asaj, sepse e vendose një vit. Atë do të vendosë dhe ai taks aty, çdo bësh me atë produkt. Çfarë eksportojmë ne? Nëse ti BE-s do i vendosësh taksa ta zëm për një produkt që ka për perimet. Dhe ai do të vendosë ty taks për perimet. Çfarë do bësh? Unë mendoj se kjo nuk është zgjidhja, por ne kemi shumë gjëra të tjera që mund të krijojmë zgjidhje. Ne mund të konkurrojmë, nëse nuk konkurrojmë me koston, ne mund të konkurrojmë me cilësinë. Të gjitha produktet shqiptare janë më të kërkuara nga konsumatori shqiptar se produktet e huaja. Por ishte një nga ato që tha zoti Rapaj, laborator tek ne, që ta bëj produktin shqiptar të besueshëm për konsumatorin. Nëse ne kemi një laborator referencët që na jep dhëna në kohë, nëse ne kemi një shërbim të ushqimit apo shërbim veterinar apo shërbim të mbrojtjes bimëve që na jep garanci konsumatorit, atëherë prodhimi i jon do jetë më i konkurrueshëm pavarësisht kostos që mund ta ketë më të ulët prodhimi që vjen nga jashtë. Sapo e tham që Maqedonia, Kosova subvencionon trafishin ton. Po. Unë them jo, është më shumë për blegtorinë. 300 milion euro ishte fondi vjetor që shkonte për sektorin. 1500 deri në 2000 euro për lopë është në Serbi subvencionimi. Çfarë teknologji, për çfarë po flasim teknologji e tjera. Ne nuk po themi me kap 2000, ne skapim as jo gjysmë, as qerekun. Dhe flasim për teknologji, ai ska për majt për të ekzistu me mallin e vetë për një muj, flasim për teknologji, për artificial intelligence. Pse i kemi sankcionet ne? Po jap një shembull konkret. Patatja e Divjakës, e hershmja, kërkohet në Austri për cilësinë që ka me të gjitha mjetet. Por ne nuk mund të eksportojmë dot në Austri për arsye të gjurmëshmërisë. Pra ne nuk garantojmë dot gjurmëshmërinë që të marrim një kuotë dhe të marrim të drejtën për të eksportuar në Austri. Midhja jon e Sarandës është e kërkuar në Itali dhe në shumë vende të tjera. Ne nuk eksportojmë dot për arsye të gjurmëshmërisë. Pra, nuk është çështja që këtu ne nuk eksportojmë dot vetëm për efektet të kostos. Por ne nuk eksportojmë dot për efektet të cilësisë dhe është ky ngërçi që ne duam të zgjidhim. Prandaj ne këmbgulim fort dhe unë jam dakord. Kjo nuk është bën dhe ato shqetësimin që paraqiti ndritje. Jo, dakord. Kërkohet një qasje që të jetë e diferencuar. Pra, aty ku ka nevojë që të ofrohet edhe të garantohet gjurmëshmëria, aty ku ka nevojë për laboratoret, të ofrohet laboratori, pra edhe ne dim se sa problemi janë mungesa analizave, edhe aty ku janë në kushtet që nuk mbashtrojnë dot. Jo vetëm laboratoret, edhe këto që thoni ju, por edhe shitjet në rrugë, edhe mashtrimet, edhe manipulimet me produktet. Informaliteti pra duhet luftuar dhe është mundësi e jashtëzakonshme, edhe këta e ka ndorë shteti, këta e ka ndorë pushteti lokal për ta luftuar. Dhe nëse ne me pak kujdes, me pak ndryshime, bëjmë shumë gjëra që nuk i arrijmë dot me subvencionimin. Edhe i diçka tjetër për sa i përket subvencionimit në bletari. Unë e thash që në fillim që ne jemi subvencionuar për numrin e koshereve me një limit. Mbi 50 koshere deri në 150 koshere. Nën këtë limit, pra nën 50 koshere nuk ka marrë subvencionim asnjë bletar dhe mbi 150 koshere nuk ka marrë asnjë bletar. Kjo ka përjashtuar rreth 70% bletërinjve shqiptar, që kanë më pak se 50 koshere blet. Pra limitimi i kësaj. Çfarë kemi kërkuar ne? Prej shumë vitesh, ne kemi kërkuar që subvencionimit të mos jetë për numrin e koshereve, sepse kjo ka bërë që pastaj të shtohet edhe në mënyrë fiktive numri i koshereve, ka bërë që të rritet edhe korrupsioni, dhe korrupsioni në këtë rast është shumë i madh, ne kemi shumë raste që i dim që janë bletëric që marrin subvencionim por që s'kan asnjë koshere blete. Pra, e kanë marrë në mënyrë kaq pa drejtë dhe s'ka marrë ai tjetri që ka 49 apo 47, sepse duhet bënte 50. Kjo është një politikë e mbrapsht. Dhe ne kemi kërkuar që subvencionimi të bëhet për prodhim, për kilogram mjalt shitur. Kështu e ka Maqedonia. Kështu e ka dhe çfarë përfiton shteti? Shteti përfiton më shumë se sa jep. Sepse merr. Fitojmë gjithë. E qartë. Pse të mos bëhet kjo? Unë e dëgjova para pak kohësh kryeministrin që tha këtë vit do fillojmë subvencionimin për produktin e shitur me faturë fiskale dhe u knaqse. Rimbursimin. Po, rimbursimi të VSH-s. Po, edhe që të bëhet edhe rimbursimi të VSH-s, po duhet të bëhet edhe subvencionimi. Mbi këtë bazë. Jo për numrin e koshereve. Gjermania dhe Franca kanë ndryshe.
ata i kanë të dyja edhe subvencionimin për numrin e kosherëve, i kryqëzojnë edhe për prodhimin dhe i kryqëzojnë për ata që kanë deri në atë që quhet bletëric aktiv që janë 40-50 koshere për një bletëric, ata japin për numër kosheresh, sepse këta nuk kanë se kanë ndonjë prodhim dhe kanë ndonjë ndikim që përfitojnë, këta të mesmit që janë nga 40 deri në 200 koshere që janë gjysmë komercial, i japin subvencionim për prodhimin, për komercial të japin subvencionim për prodhimin ose nuk japin fare. Sepse ata janë në gjendje vetë. Kjo është e rëndësishme, pra qasja e targetuar dhe sipas nevojave për të marrë rezultatin që duam dhe për të mos na dhënë efekte, le të themi, të kundërta nga ato që janë të pritshme. Po, se jemi drejt fundit. Sot jena tregi hapon. Ka dy mënyra për stimulu blegtori. O subvencionimi i barabartë, është matematik e përkthyeshme, ose që subvencionohen vendet fqinje, duke qenë si jena tregi hapur, ose pastaj zgjidhja është taksa. Ne nuk po themi taksën veçanërisht. Atëherë nivelimi i subvencionimit në të njëjtat nivele. Kjo po. Nëse bëhet në të njëjtat nivele, u zgjidh problematika. Përpara se të jap zotit Rapaj fjalën, diçka tjetër çfarë do të kërkoni apo keni kërkuar, duke qenë se është kjo faza e rishikimit të skemave, kemi parë ministrin që zhvillon takime me fermerët, herë publike, herë jo publike, pra jo të bëra, le të themi, të njohura për gjithë qytetarët, pra takime herë me kamera, herë pa kamera, sipas dasmit dhe nevojës. Diskutuam edhe diçka, ndoshta kur nuk ishin duke u regjistruar, që e përmendëm bashkë me zotin Rapaj, që takimet me fermerët dhe diskutimet me fermerët janë shumë të domosdoshme. Sado i zotit jetë një politikan, sado i zotit jetë një qeveritar, nuk ka asnjëherë mundësinë të njohë problematikat siç i merr atje në bazë kur shkon në takim me njerëzit. Njerëzit ta thonë hapur, sepse janë në pikën e hallit. E keni parë ju një gjë të tillë në takimet që janë zhvilluar për gjatë këtyre ditëve, që do thotë takime ku vërtet është dëgjuar zëri i fermerit, bletarritësit në këtë rast, me qenë se ju përfaqësoni këtë komunitet. E kemi parë, edhe nëse ka patur një reagim jo të mirë në njeri që ka ngritur problematika të tilla, jam i sigurt që më vonë ai politikan apo ai qeveritar e ka rimenduar atë problematik dhe do reagoj dhe do reflektoj. Kam dashur gjithmonë të bëj një pyetje lidhur me duke marrë shkas nga situata në Greqi. Pra ne dim me çfarë po përballet qeveria atje, pra protesta, le të themi nga fermerët, madje edhe në pikat deri tek pikat e kalimit kufitar, duke na kushtëzuar edhe pjesën, le të themi, e emigrantëve shqiptar që jetojnë dhe punojnë atje. Tani e kemi ne këtë kulturën e të protestuarit, të paktën kur bëhet fjalë për këtë sektor, për fermerët. Pra mund të jetë kjo revolta, le të themi, për të shprehur këto pakënaqësi, këto shqetësime, mund të jetë një formë edhe... Është e ligjshme, është e rregull. Ne, si shoqat, kemi realizuar në 2024 një protestë në Luk Lushnjës, përsa i përket problematikave në atë kohë për çmimin e qumshtit, dhe protesta është një mjet demokratik për mbrojtjen e drejtë, kur shikohet që një situatë, po themi, ngushtohet nuk e ku të shkosh më zgjidh, atëherë është e ligjshme, është e parashikuar me kushtetutë. Edhe ata lidhur me masën e subvencionit, pra pakënaqësi që kishin lidhur me mbështetjen që ofronte qeveria. Është e ligjshme, siç e tha zotëria, por ne fermerët shqiptar në përgjithësi jemi pak individualist. Ndoshta kemi pak frikë nga ato ish kooperativat bujqësore të kohës komunizmit. Na shoqëron kjo stigma e dikushme. Na shoqëron e stigma e dikushme dhe kemi pak të vështirë të bashkëpunojmë, bashkëveprojmë me njëri tjetrin dhe të bëhemi një zë. Ndryshe nuk arrim asgjë. Pra, të kanalizohen, le të themi, kërkesat që fermerët ka, sepse në të kundërt do të mbeten, le të themi... Sot shoqata e blegtorëve, po jo vetëm, edhe shumë shoqata tjerë i kanë kapacitetet edhe teknike, edhe ligjore, edhe të antarësisë, edhe të organizimit, edhe të shtrirjes për të organizuar protestat në aja. Protesta është mjeti i fundit pastaj, se do ketë kosto. Do ketë kosto, do ketë cënim dhe protesta është mënyra e fundit të komunikimit. Por aktualisht që flasim, jena në kushte që është gati, nuk është problematike. Nuk e përjashtoni edhe një lloj reagimi? Absolutisht jo. Nëse nuk do jetë, le të themi, ajo çfarë do vi përmes rishikimit të skemës, nuk do i përshtatet
nevojave që ju keni? Sot në sistemin ku jemi, nëse komunikimi nëpërmjet tavolinave nuk i shërben një qëllimi të caktuar, atëherë njihet si mjet ligjor protesta në mënyrë komunikimi. Tani dua ta mbyll me zotin Rapaj, se kam përshtypjen që dim pak më shumë se ne në raport me atë çfarë pritet të ndryshoj në skemën kombëtare të mbështetjes për 2026. Duke qenë se ju keni, le të themi, edhe në mënyrë të vazhdueshme i keni artikuluar qasjen që keni për t'i ardhur në ndihmë fermerëve dhe sektorit. Ajo ngritja e këtyre njësive, sepse nuk ju pyeta pa qëllim. Pra fakti që ju e keni parashtruar një gjë të tillë edhe tek Ministria e Bujqësisë, çfarë qëndrimi kanë pasur ata lidhur me këtë propozim tuaj dhe nga informacionet që keni, si pritet ndryshoj skema? Dhe a do të reflektohen kërkesat që kanë grupet e interesit, me që se kemi në studio, por edhe fermerët në tërësi? Pyetja është e drejtë, është logjike. Ki parasysh që problemet e grupimeve ne kemi 2-3 vjet që e ngrem. Dhe Ministria e parë reagoi dhe u futën në skem grupimet, të cilat përfituan 100% të subvencionit dhe nuk kishin limit. Do të thënë, pa limit dhe përfituan të parët. Pra, grupimi gjeti vëmendjen e duhur. Për sa i përket njësive të shërbimit, ne si sektor privat kemi ngritur disa modele të tilla, që Ministria po i shikon, po i shqyrton, dhe unë besoj që edhe projektet e donatorëve po i vlerësojnë, sepse edhe ata kanë mbështetur një ide të tillë. Pra është një lloj testi, le të themi. Është një lloj testi që po shikohet për të realizuar. Unë nuk mendoj që kjo do të bëhet masive brenda një periudhe të shkurtër kohe. Por në momentin që ne do jemi duke hyrë në Bashkimin Evropian dhe duke u kondicionuar nga rregullat e tij në mënyrë faktike, sepse tani jemi teorik për të kondicionuar, unë besoj që këto do të kenë mundësinë për të realizuar. Është një mundësi reale. Nëse ne themi sot që duhet më shumë subvencion, po kemi parasysh që burimet e financimit, që ne kemi ngritur prej kohësh, që nga 2014 në vijim, burimet e financimit për sektorin e bujqësisë edhe të ekonomisë ushqimit janë diversifikuar dhe të mos harrojmë që Banka e Shqipërisë reflektoi pozitivisht me 250 milionë. Po, linja. Po, është se dha rezultat. Jo, ajo do jap rezultat. Sido që tjetë, do jap rezultat. Unë jam i bindur që do jap rezultat, sepse ekziston një mundësi. Tani, na thoni me që se jemi në limita dhe s'kemi shumë kohë, do të merret në konsiderat ky propozim, pra fakti subvencioni për njësi prodhimi, sepse është ajo çfarë i mëshojnë. Pra kërkojnë fermerët, kërkojnë përfaqësuesit e tyre. Ajo do ishte zgjidhja. Ne kemi propozuar një subvencion për njësi prodhimi për cilësinë e parë të produktit. Jo për të gjithë produktin, sepse nga një provë që u bë, nuk rezultoi që ato tatimet apo subjektet e tjera që kontrollonin ta menaxhonin këtë. Nuk arritën ta menaxhonin dot. Po për njësi prodhimi, për cilësinë e parë, ne edhe për cilësinë, veçanti dhe standardet, ne mendojmë se është e domosdoshme për të bërë. Do bëhet në këtë skem, apo do bëhet në jashtëmujarin që vjen, unë për këtë nuk jam i sigurt, por jam i sigurt që do bëhet. Okej. Mirë, unë ju falenderoj atëherë sepse kemi mbërritur në fund. Zoti Maluta, faleminderit. Zoti Rapaj, faleminderit për prezencën tuaj. Ndrit, kënaqësi që ishe me ne. Faleminderit edhe ju që na ndoqët. Kemi mbërritur në fund të emisionit edhe për sot. Takimi i radhës do të jetë sërish nesër në orën 16:00. Deri atëherë kaloni sa më mirë. Miru takofshi.